Brenda këtij viti do të fillojë zbatimi i reformës së pensioneve. Në fillim të vitit arshëm, është parashikuar që të gjithë pensionistët t'i përfitojnë ato në bankat e nivelit të dytë dhe jo në postën shqiptare si tani. Qytetarët e Vlorës në lidhje me këtë reformë në pensione shprehin mendime të ndryshme. Për disa marrja e pensionit në bank nuk i shmangas pak radhët, pasi pritet të rritet edhe fluksi qytetarëve, të cilat do t'i marrin shërbimet në bankat e nivelit të dytë. Sipas qytetarëve, vështirësia që hasin pensionistët janë kryesisht e përdorimi i teknologjisë, për të cilën ata thonë se nuk din si ta përdorin. Për disa të tjerë, përfitimi i pensioneve nëpërmjet llogarive bankare bën që çdo pensionist ta marrë pensionin në datën që i caktohet, duke mos u vepruar si tani që të gjithë pensionistët shkojnë në ditët e para të muajit, pavarësisht kur e kanë datën për të marrë pensionin. Marrja e pensionit në bank për disa është një praktikë të cilën tashmë kanë provuar dhe ka rezultuar pozitive. Ata thonë se kjo nisëm shma nga abuzime dhe korupcionin. Rav do kesh të posta, rav do kesh të banka këtë vjeshtë i marrësh. Një lojsh për ne pensionista. Kërë do hapen logari bankare? Për ne të hapen logari bankare. Po su bërën bizneset me që të paguash me kartë, është kota e që të... Me është e vështirë për juve të me... Po shumë e vështirë, shumë e vështirë. Keni logari bankare? Ja. Ska. Edhe zbesoj të kemë. Mendon se kjo gjë mund të le themi shmangëradhët si që thon? Nuk shmangëradhën fare, është kota, është muhabet sa për të kaluar radhën. Ta bëj si që ka bota, po bota ka esur shumë për para, se që ka isa neve. Isa këtu dhe ne dhe ne nuk jemi disi të par me teknologjin, apo jo, pak në brezë. Po nuk është problemi me teknologjin, mosha jonë, mosha e tretë, e ka shumë të vështirë. Dhe ka shumë të vështirë për të marrë edhe me bankomate, me të tëra ato, do të mësosh, karta do të mësosh. Është diçka që... Pasaj, që kuptim ka, ta marrësh në banka dhe mos ta marrësh të posta ose ta bjerë postjeri në shtëpi. Qa kuptimi ka, e njëta gjesh, parat ndorë do t'i marrësh, si atje, si atje. Nuk është se paguat me kartë në kafene ose në vëndet të tjera që do të rëmish, do paguash me kartë. Unë në bankë e marrë për vete. Isha në punë shteti edhe nuk e kalova të posta e ma në bankë. Pse se kalove të posta, ma? Jep du të arsye? Thjeshtë të thotë në nga një diçka shumë të buku për të qeshu, se të arsye i vetëm të qeshin edhe se është qmënduri situata. Është shumë keqë, jetojnë për faqet të zesë. E bëra sepse më duke i vetja si kur isha në punë të shtetit edhe vete në bankë marë rogën atje. Për të mos e qojtu vetën shumë, shumë plak atje të rinë në radhën postë. Pra, për të shmangur radhën, më për të shmangur radhën, për asë një tjetë, pëse? Po, banga. Banga së të mbanë, asë një. A ka radhë? Se dhe këj parë dhe në banga? Jo, nuk ka në bankë, së është problem fare. E merë, kur të duosh, në gjdo orë të duosh, ditën e ketë saktu si në basë alfabetit e emberit të tëndë, unë e kam në 21 të muaj, të vete e marë pa problem fare. Po kjo të gjithë, tani gjithë pensionistët, ti mund të konsiderosh disi e veçantë, faktikisht, por po. Gjithë pensionistët janë ende tek posta, pak të 10%. Kur ta të dy në ende banga, duhet e një të aratë. Së do vinë gjithë. Do jetë me data të caktura si në basë kriterit të alfabetit të emrit të çdo personi. Unë e kam më, ku më bje mëja, e sajta bje, për shumë në 21 e marun. Dhe atyre do të vire data, nga fillimi muajt deri në fund të muajt. Pra do shkaj një këtë që të një kosin. Po, besoj, kjo është logike, nuk di se qa të them. Dësa unë kam burin e mirë të posta për shumë. Ati ka paguar i e postierit 1.000 lekë dhe ja sjell në shtëpi. Ndim që verrijej, u si marë, do majë tjetër të ndimoj. E kundështoj si vendim. Moshe e unë, s'ka pëse të bretë ndimoj. Me gjithatë, që verrija vendosë për këto probleme. Për ju ku do të ishte më mirë të mere? Këshu si i marë, po si marë. Qëfar ndryshon? Po atje në bankë është me atë kartën, jo, pos patë e njeri në kartë. Do të thotë që pozitë e numë ato se t'i apishin tjeti atë kartën, të vjetë numërin e asaj, aja një gjera një qikë me zarar. Dini t'a përdojnë një teknologjin ose t'i ja, logari bankare? Jo, ja, 74 vjetë që më sëhën asytë. Po, kjo, do të thotë që do ikit nga postat e banga për parcua radhën, a shë e besushme?
Mendoj se e mirë se e punë, po për ne është më mikë shusje. Jam dakord. Varet nga njerëz, ka njerëz që e duan bank, ka njerëz që e duan kështu. Po ti personal, ti. Për ku është më mirë për ty? Po vjen për të dyja, edhe në bankë ti, edhe aty ku merresh, po shumë s'ka ndonjë problem. Se kam në qetësi. Biles, vetëm është problemi tek radha tek këto, sa pastaj. Po kal. Po në çdo vend, edhe në banka, edhe në to të tjera sportet ka radhë. A mendon se do të jetë efektive ti shtuki radhës siç thon kjo reformë pensione? Atë nuk e di, duhet provuar njëherë. Biles për mua duhet bëj ndonjë kështu në një qytet pilot ta provon njëherë, pastaj si do jetë ishte rezultati dhe të veproj. Dini ta përdorin teknologjinë? Patjetër. Po. Duke filluar nga data 3 prill 2024, të gjithë pensionistët, personat që marrin ndihmë ekonomike, përfituesit e pagës së papunësisë, invalidët e punës apo jetimët, do të kenë mundësi të hapin një llogari bankare pranë bankave të nivelit të dytë me kosto zero.